Aska nu i hau shëndetësor nga Hawi, aska nu i problem tjetër se nuk u shkëthyr prona nga Hawi, as ku shkojnë në spital nuk u mungojnë ilaçet nga Hawi, janë njerëz që e kanë terezi. La pa, po këta njerëzit menaxhojnë taksat dhe paratë tuaja. Jo, jo, këta njerëzit i punojnë në jetën publike të vendit. Nuk i marrim ata në analist për 32 vite. Nëse gjithsesi, kalojmë te tema, se ndryhyra meqense po kalojmë te tema, pa problem. Jo, çfarë po bëjnë është çështja? Nuk është çështja se si janë me shëndet, janë mirë apo kanë halle. Puna është kryesorja është kryeministër, është në kryet të vendit për të menaxhuar. Një vrim në ujë. Po e bën mirë, po e bën keq, ka të drejtë, ka të drejtë, po dy ministri na duhen, s'na duhen. Tani, në lidhje me ndryshimet në qeveri. Okej. Për mua nuk është çështje njerëzish. Unë në raport me publikun gjithmonë do them të vërtetën, qoftë kjo e hidhur, e bukur, ngjaj si dua. Zonjën Pirdeni, unë e kam pas profesore, e njo mirë. Është një vajzë e jashtëzakonshme. Dhe unë nuk bëj dot politik me njerëzit. Është vajzë e shkëlqyer. Zotrin tjetër nuk e njo e kam perceptuar përmes opinionit publik dhe më rezulton me një opinion jo pozitiv përgjithsisht. Por duke qenë se nuk e njo personalisht, nuk i vë dot gishtin. Pse them unë nuk është çështje njerëzish kjo, po është çështje një formule dhe sistemit në tërësi. Tani po t'jap disa statistika. Ta. Në 2013-ën, Shqipëria ka pas 3.4 milion banor rezident. Dhe ka pas një administrat publike, si pas të dhënave që më rezultojnë, 164 mijë punësuar. Në 2023-ën, deri tani, pa dalë censusi se kam të dhëna traumatike për censusin, por nuk po i them përsa kohë janë zyrtare, Shqipëria rezulton me 2.8 milion banor, 2.8 zyrtare, deri sot. Dhe ka një administrat për 185.000 punësuesh në shtet. Pra, një shtet ku popullsia i ka rënë nga 2013-a në 2023-in për 10 vite me 600.000 banor, e ka shtuar administratën e vetë me 21.000 të punësuar. Tani, si ka mundësi në një shtet ku popullsia bie administrata shtohet, përse duhet shtuar administrata në një shtet që numri i popullsisë i bie? Mos duhet shtuar sepse duhet ndarë vende pune për të bërë vota? Mos është kthyer administrata e shtetit shqiptar në një zgjatim dhe aneks të partisë në pushtet? Në një mënyrë për të bler vota përmes rrogave të buxhetit të shtetit të këtij vendi dhe parave tona që duhet shkonin për shkolla, spitale, pensione, subvencione, ndihmë ekonomike e merat? Këto janë pyetjet që ngrohtë. Nuk ka çfarë bën ministria, pavarësisht sa shumë unë e vlerësoj atë dhe ajo e di, sepse e kam pas profesorë dhe unë nuk e bëj hasha, por nuk ka çfarë bën në një vend ku formula është e gabuar dhe ku shteti është ndërtuar mbi principe të gabuara. Një shtet i cili e trajton administratën e tij si zgjatim politik. E përmendi zoti Hila, është e vërtet ligji për nënpunësin civil i 2013-s, në fillim u bë i mirë, u bë goxha i mirë, por kur e pan që ishte e vështirë për t'i ndruar nënpunësin civil. I pari ka qenë më i mirë ka qenë 99-2000. Kur e pan që ishte e vështirë për të bërë ato marifete që bëjnë, i bën ndryshimet dhe e kanë kthyer në një paçavure e cila jo që nuk e mbron nënpunësin e administratës publike, por përkundrazi e ekspozon ndaj çdo keqe në raport me pushtetin politik. Sot e nderuar. Atëherë për çfarë duhet kë ministri? Po ta shpjegoj kot, pra, është muhabet kot, është një fasadë dhe është një asgjë. Është një buzëkuq i radhës që në këtë vend njerëzit të merren dhe cakon me një gjë, pastaj bëhet një buzëkuq tjetër, pastaj vjet pudër, pastaj i krijen flokët, pastaj i priten flokët, pastaj ndrojnë ngjyra e kostumit, njerëzit merren me këto dhe nuk merren me thelbin. Nuk merren dot me thelbin sepse e mbyt propaganda, e mbyt luajnë me shpresën, i thon njerëz dhe ja dhe kjo ndrua, ja dhe ajo bë, e në këtë kuptim vendi nuk përparon përpara. Unë kshu e shoh pak. Okay. Atëre, dua të kor një sugjerim për Lapajn. Administrata publike në vendet perëndimore është 1/10, domethënë është një administratë publike për 10 banor. Çka do të thotë që Shqipëria është akoma mbrapa dhe një ndër defektet e shërbimit të dobët të administratës civile është pikërisht numri pakët i tyre. Pak në po flasë për Italinë dhe për Francën. Është 1/10 raporti i popullsisë me punojnës të administratës. Shqy që mua nuk më shërbim. 1/10 persona dhe punojnë administratës. Jo, si shë vërtet kjo, po me se unë të japë në statistika, me lëtë 5 minuta ko. Nuk po të flasë një shifër statusërike, po pjesëtoj 60 milion pjesëtoj 58 milion italianë nordike me 10. Vetëm vendet nordike e kanë pak më të lartë. Mos është për 10 milionë kilo. Po s'mund të jetë për 10 vetë. Po ju bie, po ju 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 po
Këtu problemi i kulturës është asgjësimi i kulturës futet në funksion të ekonomisë. Dhe kjo është gjë shumë e rëndë. Po pse? Është produkt i një sistemi dhe një kulturë që kemi ngritur ne. Thot i famshmi i madh filozof gjerman Martin Heidegger, po të shkojë një druvar në pyll, thot. Ai e shë